Ishte 27 nëntor 2021 kur jeta e një familje të sapo krijuar do të tronditej fort nga një lajm i rënd. Dy prindërit mësuan se fëmia e tyre 1 vjeç ishte infektuar me HIV. Dyshimet e tyre bien mbi spitalin QSUT në reaminacionin e pediatris, ku djali u shtrua për disa ditë pasi vuante nga broknopneumonia. Takimet e prindërve me djalin do të ishin vetëm 5 minuta në çdo 3 orë dhe kjo situatë zgjati deri në 9 vjetor 2021. Nga analizat, prindërit mësuan se djali i tyre mbarte në tru virusin HIV, që ata ende nuk e dinë se si është marrë pasi spitali dhe të gjitha institucionet nuk kanë dhënë asnjë shpjegim. Prindërit përforcojnë akuzën ndaj spitalit pasi në të dy testet që kanë kryer, si në shtetin gjerman dhe atë italian, nëna dhe babai kanë rezultuar negativ nga HIV-i. Ne jemi dy prindër të rinj që dëshirojmë shumë të gëzoheshim dashurisë sa më një fëmijë. U kujdesa shumë gjatë shtazanisë që të lindja një fëmijë të shëndetshëm, por pa menduar se sistemi shëndetësor ta kthente gëzimin e ardhes në jetën e popullushit tonë në një mak dhe dhimbje. Ne jemi prindër të një ëngjëlli një vjeçar, ai i cili u shfaq kudo në titull lajmesh në fillim të këtij muaji si fëmia e infektuar me HIV me dy prindër negativ nga ambientet spitalore shqiptare. Nuk dua sot të flasim nën, se si nën nuk mundem dot. Vetëm zemra e ti. Plagën në shpirt kam zgjedhur dashuroj e luftoj për hatër të tim njëri. Se asnjë pakujdesi e bluzave të bardha që ne i shihnim si shpëtim, nuk do të më bëj të heq dorë nga besimin se ne do ta fitojmë këtë luftë. Sot dua të flas si njëri për të drejtat e njeriu. Do dëshironim shumë që mbase pas disa vitesh të shfaqen në titull lajmesh biri jon për suksesi që mund të arrijë në moshë madhore, jo për këtë dënim të tmerrshëm e të përjetshëm që ai mori nga vetë shëndetësia. Por ne jemi krenar për të voglin tonë, i cili me një forcë të madhe ka përballuar i vetëm betejë të vështira. Betejë në parë nisëm në muaj nëntor, ku mjekja që ndoqi Liriana Bakalli kishte besimin tonë të plotë dhe e lam të lirë pa i ndërhyrë në punën e saj. Më 9 dhjetor, luftaraku jon i adoli të mund të bronkopneumonin i vetëm larkë syrit ton, pasi e shinim çdo 3 orë në repartin e terapisë intensive. Madje dhe në darkë, kur dëgjoheshin hapat të fundit të prindërve të largoheshin, ne qëndronim aty pas dere, duke pritur me padurim agimin që të mund t'i merrnim erë përsëri për pushit ton. 3 javë më vonë, më 31 vjetor, i vogli jon shënoi një temperaturë të pazakontë me 39 gradë Celsius. Në muajin janar, kaloi përsëri një infeksion të rëndë urinar dhe u trajtua nga mjekja Iliriana. Por këtë herë paraqiteshin vetëm për pjesën e injeksioneve. Në muajin shkurt djalit ton i nis një polipne. Detyruam ta shtronim në pavion të pneumologjisë, të drejtuar nga zonja Lulikota. Mjekja që e ndiqte quhej Melpomen Peshka. Sipas mjekes, djali të gjithë këto polipne kishte nga probleme që lidheshin me ato kardiovaskulare. Dhe këtu shprehim keqardhjen tonë për nivelin etik dhe profesional të shëndetësisë shqiptare. Pasi dolëm nga spitali, përsëri djali im vazhdonte me polipne. Dhe na u desh ta shtronin përsëri kur i kontaktuam doktoresh Liriane që e ndiqte që në fillim djalin. Ajo vendosi ta shtronte në repartin e terapisë intensive më 2 mars. Djali ynë ju nështrua disa analizave, ku ndërto ishte dhe analiza e HIV-it. Gjëja fundit që mund të mendonin ishte kjo diagnozë. Për fatin e keq të vogëlushit ton, rezultoi HIV pozitiv me 4 teste pozitive. Na ka mbetur përgjithmonë në mendje se si u konfirmua diagnoza. Asnjë psikolog pranë dhe krejt të vetëm me 3 mjek që vërtiteshin rreth nesh dhe bënë rrotullime të pakuptimta, derisa konfirmuam zyrtarisht që djali jon ishte infektuar me HIV. Pas gjithë kësaj drame, traume, mjekët na thirrën përsëri, duke u referuar një komunikimi me Institutin e Shëndetit Publik, me Zotin Shpëtim Qyra. Rasti i fëmijës tonë, krejt papritur, mund të ishte një cross-covid. Autoritetet shëndetësore shqiptare, për fat të keq, nuk ka një protokoll për diagnozën e HIV-it, ku hapi tjetër pas testit është ngarkesa virale, të cilën e vendosëm ta bënim në Turqi. Sigurisht, ngarkesa rezultoi pozitive, me një vlerë 13.500 kopje. Çdo shtet e ka obligim të lajmërojë shtetin homolog për një rezultat të tillë. Pas lajmërimit të Ministrisë së Shëndetësisë në Shqipëri, paralelisht me ne, u pasua me një heshtje totale dhe kurfar reagimi.
Mjekët ngulmonin që djali nuk ishte infektuar, Pasi ne rezultuam negativ në disa teste. E për ta, kjo ishte hapitshme. Gjithsesi të shqetësuar, vendosëm të zhvillonim një takim me mjekun, i cili ishte marrë me analizat e djalit tonë. Gjithashtu dhe analizat tona. Përsëri Zoti shpëtim qyra. Dhe përse mjeku e kishte të qartë rezultatin, ndryshe nga ne që ishim jo të fushës, dhe të pa informuar, si pas të i bindja rezultatit të djalit tonë definitive, do ishte pas 6 muajsh. I besuam këmbëngulljes të ti dhe vendosëm me kërkesë të Zotit qyra t'ja përsërisnim të njëherë analizën. Por këtë herë, përveç Institutit të Shëndetit Publik dhe tek Banka e Gjakut. Pasi dolën rezultatet, më njoftoi mjeka që ndiqte birin tim, Ilirjana Bakalli, që ngarkesa ishte në rënje, dhe vetëm kaq. Pa na lënë hapësira të kuptoni më shumë. Duke u gjendur në këtë situatë pikëpyetje shpambarim, vendosa si nën të marr në një takim tjetër me një mjek të specializuar në fushën e HIV, doktor Arjan Harxhin. Doktori pa më vëmendje të gjitha analizat e paraqitura nga unë. Dhe vjoj me pyetjen, cili ishte mjeku i cili punoj analizën e djalit dhe tuaja? Përgjigja ime ishte Zotin Shpëtim Qyra. Në këto moment vendosi të komunikonte me Zotin Qyra, i cili kërkoj të ullim zëri telefon në mënyrë që unë të kisha mundësi të dëgjoja. Pas këti momentit, doktor Arjan Harxhi morë të njëjtë qasje si të gjithë mjekët që ishin përballë, duke reflektuar dyshime e duke na sugjeruar dhe i përsëritje të analizave. Nga gjithë kjo me dyshje, që mjekët që ne u besuam jetën e të vogël tonë, vendosëm të iknim drejt Gjermanisë. U detyruam të bënim dhe testin ADN-s, pasi shumë pikërisje të hodhën në mendjen dhe zemrën tonë. Rezultatet nuk dyshuan përsëri. Djali rezultoi pozitiv, madje me një virulencë të shtuar në 150 mijë kopje. Dhe ne të dy përsëri negativ. Dhe pas konfirmimit të rezultatit në Gjermani, përsëri Zoti Shpëtim kishte i bindur dhe na kërkoi t'ja përsërisnim analizat. Pasi u përsëritën analizat dhe rezultati dihe, më në realizuam bleda në ISHP. Dhe na u dha rezultati që tashmë ishte i bindur që fëmia ishte HIV pozitiv. Mjekësia shqiptare ka shkaktuar jo vetëm dëm të përjetshëm shëndetësor, por psikologjik, ekzistencial, moral dhe ekonomik. Thënë kjo, pas disa analizave të kryer në Gjermani, djali rezultoi rezistent ndaj mjekimit të vendosur në Shqipëri. Pasi mjekimi u vendos që ditën që djali rezultoi HIV pozitiv. Mosbindja e mjekëve çoi në përkeqësim të sëmundjes, duke vënë në rrezik serioz djalin ton për shkak të mos ndjekjes në mënyrë rigoroze të protokollit. Si për të mos mjaftuar dëmet e pafundme, djalit i dolën 3 limfonodula, në krah të shkaktuara nga vaksina e tuberkulozës. Si pasoj diagnozës HIV pozitiv, ishim 5000 me në krye lulipotën, të cilët dhan garancinë e tyre se kjo gjë mund t'i kalonte vetë djalin. Duke lexuar dhimbjen tonë në sy, mjeka lulipotën na u drejtua me një formë as pak njerëzore dhe as pak etike, specifikisht. Mos u lodhni kokë, se kur nuk do t'a gjeni ku është infektuar fëmia, pasi ka pasur shumë raste të cilat kanë mbetur të papërcaktuara. E tmerrshme, se si mund të dalin këto fjalë të tilla nga një mjeke e cila të drejton një pavion të tërë. Nuk do të mjaftonë ditë të tëra të shpreha të gjithë gojtjen, indignatën time kundrejt organeve shtetërore, veçati Ministrinë e Shëndetësisë e drejtuar nga zonja Ogerta Manastridhiu. Si që theksoj bashkëshortja ime në fjallën e saj, a kanë shkaktuar dhimbje dhe lot, dëm kolosal të pallogarishëm, të cilët nuk do t'ja uronim asë një prindit të gjendje në të njëjtë situatë si e jona. Është kjerë privatësia, është përdorës të digniteti, jonë, tashmë, të gjithë në qësu të e din historinë e djalit tonë, sepse nuk diskutohet gjë tjetër për shkak dhe të frikës që vizitoron për të treguar të vërtetën. Na detyruan të praktisim shtëpinë, na detyruan të praktisim punën, për të shpërtuar djalin nga kthjetrat e vdekjes që e priste në rast se do të kishit qëndruar në Shqipëri. Kasta e mjekëve, vrasës, e kryesuar nga Luljeta Kote, Ferit Zavalani, Melpomeni Bishka, Evda Bevecka, firmosën me një gjak ftohtësi të plot, se djali nuk kishte nevojë për terapi antiturbekulare, duke firmosur praktikisht dënimi me vdekje, që vetëm në shtetet me regjim totalitar mund të jepen,
pavarësisht që pa të kërkuar garanci për vendimin e marrë, duke na siguruar që djali nuk rrezikonte asgjë, në shtetin fshin, ka konsultimet me mjekët, u vendos ndërhyrja urgjente kirurgjikale sepse rrezikonte seriozisht jetën. Këta vrasës, sepse mjek nuk meritojnë të quhen, nëse drejtësia do të veprojë me vendosmëri të plotë, duhet pezullimi më një herë me licencën së mjekut dhe ndjekje penale. Pastimit ton nga Gjermania, në takimin e zhvilluar me datën 9 qershor me pjesëmarrës Silva Bino, Roland Bami, Marieta dhe Shpëtim Qyrja, na u premtuan një hetim i hodhësishëm dhe pse shumë i punuar, duke mos anashkaluar asnjë detaj dhe pas një hetimi 20 ditor, kërkuam të pajisëshim me raportin përfundimtar të cilin kur nuk e patëm në duar, për arsyen nga më absurde nga zonja Eugena Tomini dhe pas kërkesës avokatit ton, o informuam me përmbajtjen e raportit, i cili në një farë mënyre reflekton të pritshmërit tona, sepse e kishim të qartë dhe nuk pretendoni vërtetësi dhe transparencë nga institucioni që drejton zonja Eugena Tomini, që është vartës e drejt për drejt dhe emëruar nga Ugerta Manastiriu, praktikisht është sikur t'i kërkosh qenit të kafshoj të Zotit. Në atë raport, shkruaj se ishte vetëm personeli shëndetësor, ishin marrë 5 kartelat e djalit tim dhe ishin marrë mostrat e sadhës ku ka lidhur bashkëshortja ime, reanimacioni spitalit Shpëtarisha Geraldin dhe mostrat e QSUT-s. Dhe rezultonte çdo gjë okay. Lidh pyetja. Çfarë rezultati dhe sikur të marrim rastin hipotetik të jenë marrë këto mostra, çfarë rezultati mund të merrim pasi kohë kaq të gjatë? Gjatë bisedës telefonike me zonjën Silva Bino, i kërkova për çfarë arsye nuk janë testuar fëmijët që kanë qenë të shtruar në të njëjtën periudhë me djalin tim. Dhe përgjigjen që marr nga zonja Bino është: nuk mund t'i trondisim familjet e tjera dhe nuk janë të skeduar me IV. Pra, zonja Bino guxon deri aty duke ofenduar dinjitetin tonë familjar. Por ajo që kuptoi nga zonja Bino dhe Instituti Shëndetit Publik, arsyeja pse nuk janë testuar fëmijët e tjerë është sepse ekziston frika e madhe se mund të rezultojnë fëmijët e tjerë të infektuar ose mbartës të virusit. Pra, zgjedhin heshtjen duke mos testuar masivisht, duke mbuluar të vërtetat kriminale që ndodhin në sistemin shëndetësor të zonjës Ugerta Manastiriu, duke i braktisur në fatin e tyre më të keq ashtu siç bën edhe me djalin ton sot. Sot ndodhi me ne, nesër mund t'i ndodh kujdo. Prindërit tregojnë se nuk kanë gjetur mbështetjen e shtetit shqiptar në lidhje me këtë rast, ndërsa strehim dhe kurat e nevojshme i kanë gjetur nga një shtet fqinj, ku ndodhen aktualisht. Duke mos parë asnjë zgjidhje në horizont, të gjendur në një situatë delikate për mbështetjen e shëndetit të djalit ton, i shkruaj përfaqësive të huaja ambasadës gjermane, franceze, angleze, suedeze dhe amerikane, duke kërkuar ndihmë dhe vetëm që na përgjigjet është ambasadë gjermane, por tashmë ishim larguar nga Shqipëria. Një ditë përpara se të largoheshim nga Shqipëria, na ftonë në takim Ministeri i Shëndetësisë, prezent ishim Njera Kacodhi, Albana Fico, Brikena, drejtoresha e depës farmaceutike, Georgina Kulito, shefe pediatrisë infektive. Si edhe gjithë takimet e mëparshme, dhe ky takim ishte një ofendim ndaj kauzës tonë, duke mos mbajtur përgjegjësi për situatën e krijuar, pa ofruar asnjë zgjidhje, duke nisur një gjuhëti shtrigash për të shkarkuar përgjegjësinë tek persona të cilët data vet ishin shumë koshient që nuk kanë fare lidhje me çështjen e djalit ton. Në atë takim ishin viktima të përbuzjes nga ana e zonjës Brikena, drejtoreshe e depës farmaceutike, që në mënyrë të përsëritur përsëriste termin SIDA në lidhje me djalit ton. Në takim nuk mund të lë pa përmendur papërgjegjshmërinë kriminale të doktoresh Georgina Kolito, e cila propozoi në mungesë të mjekive një medikament antiretroviral i cili përdoret për të rriturit, të cilën zonja në formë tablete, të cilën zonja në takimin e zhvilluar së bashku në zyrën e saj e përjashtonte në mënyrë kategorike. Pra, zonja Kulito kërkonte të eksperimentonte në korist të djalit ton, duke mbuluar dështimet e saj si mjeke dhe si shefe pavioni, duke qenë një rrezik serioz për fëmijët në moshë të mitur. Vlen të theksoj deklaratet kontradiktore të zonjës Mia Rakacolli, e cila na informoi që kemi kërkuar kudo për mjekimet, por nuk i gjetëm. Edhe sa po themi që mjekimet i kemi gjetur në një spital publik në Greqi dhe ishin të gatshëm të blinin vetë, qendrimi i saj ndryshoi totalisht, duke na nënkuptuar që Ministria e Shëndetësisë nuk don të paguajë dhe pranon vetëm durime. Takimi mbyllëm me një situatë të denjë për romanet komedi dram,
Gjorgjina Kolito na afrohet dhe na pyet, a keni ku t'i gjeni medikamentet? Gjykimet e mëtejshme ja le publiku të gjerë dhe opinionistëve nëse kjo zonjë meriton të ushtrojë me profesionin e mjekës, nëse meriton më të ushtrojë profesionin e mjekës. Mes lotësh, prindërit i bën apel shtetit që t'i ndihmojë dhe kërkojnë që edhe fëmijët e tjerë që ndodheshin aso kohë në reaminacion me të voglin e tyre të testohen, pasi sipas tyre edhe ata mund të jenë prekur nga virusi HIV. Ftojmë të gjithë prindrit që kanë patur kontakt me pediatrin e QSUT-s dhe në veçantim me reanimacion e pediatrisë gjatë muajve nëntor, dhjetor 2021, janar, shkurt 2022, të kryen testin e HIV-it. Mos e neglizhoni për të shmangur përhapjen e viruset dhe fillimin e terapisë së menjëhershme dhe pse mungojnë medikamente dhe askush nuk e mban përgjegjësi, duke filluar nga zonja ministre Albana Fico, drejtoresha e spitalit QSUT, Gjorgjina Kolito, shefe e pediatrisë infektive. Vlen të theksoj se pavarësisht kërkesave tona për takim me zonjën ministre në rrugë zyrtare, zonja kur nuk u ndihmua të na takonte, duke në nënkuptuar që rasti për të nuk po bën me rëndësi primare. Dhe na saktoi zonjën Mia Rakacodhi, e cila pas një moment nuk ofroi zgjidhje, duke bërë shumicën e rasteve pengesë për ballafaqim me zonjën ministre. Është një çështje që jo vetëm na ka prekur neve, po prek shumë fam. Kjo është diçka që duhet evitohet në mënyrë kategorike në të ardhmen. Dhe stigmatizimin të cilin ne jemi deshur për buzja nga ana e personelit shëndetësor, duhet të zhduket nga sistemi shëndetësor shqiptar. Prandaj, duhet me një hershme e tim për të shmangur infektimet në të ardhme. Kjo është e gjitha çfarë ne kërkojmë dhe normalisht e përmbledhë dhe në atë çfarë thamë më sipër. Më vjen keq që personeli shëndetësor, përpose nuk është as pak profesionist në lidhje me fushën e HIV-it, por është edhe as pak i informuar se si mund të infektohesh nga preket apo nga puthjet. Gjithsesi, besoj që ne i tham fjalët tona, edhe uroj që të dëgjohen në një vesh jo të shurëtur tashmë. Mjeku infeksionisti Ilir Ali Mehmeti konfirmoi se infektimi me HIV në spital është një fenomen që ndodh kudo në botë, edhe pse në raste tepër të ralla. Ai tregoi se cilat janë rrugët e transmetimit. Mund të ndodhë, por është me të vërtetë shumë e rrallë. Raste janë përshkruar në shtete të ndryshme, mund të kemi pasur dhe ne në të kaluarën. Mundësia është më e vogël se 1 ndër 1 milion. Po flasim këtu për transfuzionet e gjakut, që janë një nga metodat invazive që shkon direkt gjaka një personi tjetër. Pra është shumë e vogël mundësia, por nuk është zero. Pra mundësia gjithmonë është ekziston, dhe për shembull HIV-i tek personeli spitalor quhet smundje profesionale. Pra ekziston gjithmonë një mundësi që ta marr. Shumë rrallë ndodh kjo ke pacientët, por nëse ndodh, është e rëndësishme që të shihet, hetohet si ndodhi, ku ndodhi, në mënyrë që të bllokohet një problem, ka qenë sporadik apo ka qenë sistemik, dhe të korrigjohet në mënyrë që të mos ketë situata të tjera që të ndodhin, por me të vërtet një fatkeqësi që ndodh shumë rrallë. Rrugët më të shpeshta janë pikërisht ato rrugë në smundje seksualisht të transmetueshme, pra kjo është njëra rrugë. Rrugët e tjera janë përmes, le të themi, shkëputjes së vazhdimësisë së lëkurës, së mukozave, pra përmes një traume, përmes një aksidenti, përmes një gjilpëre. Dhe kjo është metoda më e zakonshme për shembull tek smundjet profesionale në